Gresë fillimisht, faleminderit që e pranove këtë intervistë. Të tashmë po shkojmë ka vera, edhe besoj që fluksi nëpër fitnesse gjatë kësaj kohë është më i madh se kur. A mendon që duhet me kriju një mentalitet që trupi i njeriu duhet me ushtru 12 muaj, dy vitit e juve që pak muaj para se me fillu sezona e verës? Fillimisht e dim që shumica njerëzve pak para se me shkum pushime e startojnë fitnesin. Trupin do të me pas bukur të rregullum çdo sezon, nuk duhet të me qenë veç vera ajo që ty të shtyn me nis fitnesin. Fitnesi do të me qenë pjesë e përditshmërisë tone, siç do të që bëjmë gjëm, që hajmë ushqim, edhe që dalim me pikë kafe, domethënë do të me bëj lifestyle. Unë mendoj që njerëz kanë nisë me vetësu kohën e fundit, po prapë për me bëj kulturë, vjen shumë kohë, po çfarë është më rëndësishme është që shoh dhe shumë njerëz vjetër që kanë nisë me ardh, jo për shkak të peshës ose diçka, po për shkak lëndimeve, deformimeve që ndoshta atë jetën e vetë kanë ushtruar, edhe tash janë nisë me kushtu vetes rëndësi, edhe me ikë medikamenteve. Sa i përket të kjo pjesa e kulturës, a menon që kemi arritë ndoshta pak në atë fazën që me e kuptu që fitnessi nuk është vesh për të bukur, po është mbi të gjitha për metabolizmin, edhe për shëndetin fizik, po edhe me ndorë shumë shpesh të njeriut? Fillimisht kur vinë njerëz fitness, qëllimin e parë kanë ose me u pesh ose me ndërtu trupin. Po gjatë procesit e shohin që fitness edhe me aktivitet fizik të kivis benefite, do të thonë vjen e stresin e punës, vjen fiton, nuk vjen me hup, po vjen me fitu muskuj, me fitu kondicion, do të thonë krejt çka ndodh fitness është me fitu. Kështu që fitnessi është diçka e mirë që e shliron edhe anën psiqike, do të thonë ngarkesat e ditës, stresin e shumë gjëra tjera, do të thonë fitnessi është antidepresanti më i mirë për çdo njeri, do të thonë është free, do të thonë veç fitness është edhe natyra se gërmia nuk lyp abonem me shkum gërmi me ec. Po veç fakti që kur fillon njeri me ushtru, atë ndjenjen që të arrit hormonin e lumturisë, do të thonë ato s'morësh me pagu me asnjë sen. Kështu që prej aktiviteti fizik ki veç benefite, nuk ki kur gjo keqe. Gres, një pyetje që na intereson krejve, po me na i si do mos prej një personi si jo që merrën me fitness tash e sa vite, apo na tregon a është fitnessi investim apo është shpenzim? Unë mendoj që investimi më i mirë që ia bën njëri vetes është fitnesi. Fitnesi nuk është shpenzim, edhe pse shumë njerëz e shohin fitnesin si shpenzim, ndoshta shpenzojnë gjona në markë, kanë gjona shumë shtrajta, po kur vjen puna me veshat markë, nëse ti s'njihesh mirë me veten, se ki trupin në format që ti ki qef, do më thonë asë njëherë s'ki muni konfidente, asë nuk me pas atë vetbesimin që shreflekton, kur jetë u ushtru fitness. Kështu që fitnessi është investimi më i mirë që ia bën njëri vetes, domethënë pjesa fizike dhe ana mentale që është njihesh dhe që lëron stresin fitness. Kështu që unë mendoj që ky veç shpenzim nuk është, ky është investim se ti veç fiton diçka të bukur. Po mendon që kena mri në atë fazën as i pull, me kuptu që për një me është investim tek vetja, nuk është shpenzim. Unë e mendoj që nështë ahalon njerës që në vedisu edhe s'kanë mri me kuptu, se isha hasin shumë njerës që ma bojnë kushton shtrejt, po nështë ati sët e shesë si shpenzim, veç nështë ma mirë është me investu në truptoni, se mas një ku e ti ki me investu ku edhe pare në medikamente ose në spitale. Se... Kremi të fitnessi edhe ushqimi lunë shumë rral të rëndësishëm. A është dëmës dëshmërisht e nevojshme që me hongër shëndetshëm kur është rënë fitness. Për shembull, a muj unë nëse fillojnë me fitness, mas fitnessit me hongër një hamburger? Varet a e meritën, nëse ke ushtru të një avën mirë, dhe më thonë, gjdo fund javë ose gjdo në fund mujit, si zili klienti jemi, ko me bo një ditë bajram, po thuaj se i themi, sepse trupin do të me gëzu në ere, do të me shpërbly për krejt mundin që e ki bo gjatë krejt kohës, javëve ose mujve. Normalisht, kur ushtru nëse do me pas progres, ushqimi është 80%. Nëse vjen, nuk i ringat i ushqimit, gjumit, nuk i bën ushtrimet, ki mungesa normalisht i progres nuk i. Kështë që ushqimi është 80%, gjumi, suplementet edhe peshat. Gresë edhe një pyetje që peshojmë që po qarkullon kogja shumë edhe në përjetë sociale, sidomos për estradë, është trupat që i kam bu këngëtarët kryesisht estradës, po tonifikohen shumë shpejt, edhe po akuzohen që po bojnë operacione plastike, po bojnë ndërhyrje në trup, për shembull, po akuzohen për BBL, për heqjen e brinjve. Sa janë të vërteta këto, apo për një mënyrë për një periudhë të shkurtë me u tonifiku trupin atë formë, edhe pse na maherët e cakëm që nuk ka mundësi për një periudhë shumë të shkurtë? Para një kohe, kanë qenë shumë të ralla këto raste, do me thonë, kështë që tash u buve se normalitet kjo puna e brive, puna e bibelit, puna e shumë gjanave tjera, ajo është gjithje e njerit qysh menon me bu një diçka një shumë shpejt.
që unë mendoj që është jashtëzakonisht e keqe, se nështë ta sëtë nuk e një dhimbjën ose nuk ka kur farë dëmtimi, po unë mendoj që në talmën çdo sen që ka futë në trup, që ka nuk është pjesë e jotja, unë mendoj që ka me pas pasoja. Unë nuk jam proatu në gjona vas një herë, momenti që edhe në herën vjen ai klient edhe të kërkon, vjen me fotot një artistës ose kërkon një progres shumë shpejt, unë i thëmë zgjidhja për ty është Turkia. Unë këtu jam njeri që komo ta mësu një mënyrë që është me u formësu një mënyrë naturale, normalisht një trup me asu forma, me atë bel, kur deri djenë është apara pakuhe, nuk ka qenë e tilë, nuk është një naturale, do më thonë është krejt operacion plastik. Unë nuk jam pru këtu në gjona vas një herë, por zgjedhje se cilit, është okej okay, nështë puna artisteve me bu këtë sen, se e lyp skena, e lyp puna, po sa është healthy, nuk është healthy as një pikë. Me një farë forme, më me kuptu që pas coku e ndoshta kur e arrin një moshë caktu me mundën me ndoshta me pas edhe probleme mas këtyre ndërhyrjeve që i kam bo? Unë, ajo normalisht dieta, është ti për e dishme që diçka që është e jutja, diçka që e fut në trup, që ka pon prerje, e thyrje, ajo nuk është gjë normale dhe nuk e cilësaj si normale, por zgjedhe se cilit njere që zgjedh me u duk ose me pas trupin, nuk është asnjë pikë healthy, por shkak se ti çka bën krejtë dëmton trupin, është apo një outside look. Në tarmën kemë paguar cen, kështu që trupi flet, trupi reagon, nuk është trupi diçka që sot e ki, edhe kemë pas të njëjtën, sidomos këto trupa që mbun këtë mënyrë, por zgjedhë secilit. Edhe me ta bu një pytje, estrada kush mendon që e mbon kurorën me një parkore për trupa, trupin më të mirë, të themi, sa i përket pamjes fizike? Tu e di që artistat kanë shumë punë edhe nuk mujnë me angazhu shumë punën e fitnesit. Normalisht që një pjesë kanë zgjedhë me bu operacione ku shihën. Po ka dhe prej atyne që nështë kanë bodhë ndërhyrje dhe më pëlqenë shumë. Për shambull një ndër trupa që unë e cilësej si natural është trupi i Nora i Strefit. Një trup që e kom po konstant fitness. Po nështë një ndër ata matë mirë që nuk i di ako ndërhyrje apo jo është trupi Dafina Zëshirit. Është një trup ditar, një trup i bukur, që nuk ka ekstremisht gjona të mdojene për trup, ose bimbjela ose sene, është në përmosat konstruktit vetë. E po me që e the që nuk ka ndoshta diçka në masa ekstreme, a mendon që qoftë me operacione, qoftë me fitness, ndoshta gjinia femërore në përgjithësi e ka një farë fiksimi me bu një trup të njëjtë, ndoshta me e tepru pak me këtë ekstremitetin, sësa me e bu një trup vital, të bukur edhe qashtu qysh i shkon një fizikut të një personit caktuar. Unë e mënoj që në qëtë ku është trend që ajo, po ka marrë një ku që këtë kanë me lypë naturalen edhe vitalen. Për mu nuk është në regull ajo, me u dukë gjitha njëjtë, se asë një trup, asë një metabolizm nuk është njëjtë, edhe nuk e kësha preferu me bo kësi gjona dhe mu dukë gjajshme, se cili jemi ndryshe. Unë e mënoj që është këtë psichike, dhe më thonë, femrat kanë fiksu me gjonat kër e shojnë dika në marrë një shambull, po du mu dukë si ajo. Unë e kisha shku ka ajo, me qëndru autentike dhe me qëndru vetë vetja qysh dhe që dukësh, edhe nësi ki peshtë madhe me dashtë vetën. Problemi maj madhë të na është që njerës nuk e pranojnë vetën, kështë që është mirë me fillu me vetën me dashtë vetën, normalisht që trupi se së nërë mundët më bu mire ma mirë, normalisht perfekcioni nuk bën me një kas një herë, po me unë i mirë, një trup vital, një trup ju ilë shumë, një trup pa celulit, një trup me bapak i ndyrë, për mu besoj që është një trup shumë i mirë, një trup që ja u kësha sugjeru këtë njerëzve që ta me lypë. Gresa cilat janë disa prej ushqimeve kryesore që krejtë njerëz duhet me i konsumu. Pa marrë parasysh, a ushtrën fitnesa ju që nështë amenon që njerëz e neglizhojnë, të është qatë pjesë të ushqimet? Normalisht që është mirë me hunger mishra, tu e di që kur hanë mish krijon muskuj. Normalisht karbohidrate, proteina, perime, pemë, këto do më thonë një gjonat bazike, esenciale për fitness. Kështu që edhe normalisht edhe njerës që ushtrojnë është mirë me marë protein, për shambull protein që zavëndësën i shumë të ushqimit, protein e pasër që i themi na protein shake, kështu që pa karbohidrate, pa proteina nuk bën me ushtru, edhe nuk bën, edhe nëse si ushtrën, do më thonë nuk bën me shku dita jote, pa i marë ato. Duhani edhe alkoholi, fatkecisht janë nështë pjesë shumë e rëndësishme e jetës shumë njerëzve. Sa ndikojnë këto negativisht tek njerëzit që ushtrojnë fitness? Po vërën atë formën që sa mundën me endalu produktivitetin e fitnessit, përshka kësë e dim që jënë këgjatë dëmshme krejtë?
po fillojmë alkoolin, për shembull, nëse një njeri vjen edhe shpenzon ku ushtron mirë, a e meriton me pi alkool? Ju nuk e meriton, se tu e di që alkooli përmban shumë sheqer, po të njëjtën kohë edhe i dëmton organet, kështu që alkooli është gjithsesh jo. Normalisht një herë për gjatë një muaj ose dy muaj më nai festë është okay me pi një gotë dy gotë, po normalisht që e ngadalëson progresin e trupit, i ngadalëson progresin e muskujve, domethënë, kurse duhani e dim pothuajse gjithë njerëz, veç ata që duhen me rrit vetëm ose me apo vetës shefin, që nuk është i mirë në asnjë aspekt, e sidomos kur janë fjala për aktivitet fizik, që normalisht që procesin e frymarrjes e ngadalëson shumë, traunat e zemrës janë më të larta, tu e di që Doni është shumë i dëmshëm për mushkëni, e na kur vim fitness ose kur dalim në natyrë, na e dim që mushkënit hapen, kështu që para minuti mushkënit i qelë e kur pin doan që ka i bën trupit është vizë dëmë, kështu që është jo. Sa i nevojitët kohë një trupit për mu tonifiku ose për mu formësu, sa është ajo periuda, do thujnë 3 muj, do thujnë 6 muj, sa realisht i duhet qoftë një mashkulli, qoftë një grua për me e bo trupin ideal? Normalisht që merë ko, varën krej prej pozitës ku që ndërën klienti, se normal trupa dalojnë, asë një trup nuk e ka progresin e njëjtë, ka trup që progresin e ka shumë ma shpeci një trup tjetër, varët edhe genetika, varët edhe metabolizme, do më thonë një shumë faktor dheri të suksesi. Po muajin e parë ti mund është me vrejt një ndryshim të vogël, ose me hu pesh, ose fillon trupi me ushtrëngu, normalisht se cilin muaj që shkon, ti vishkon të e vrejt vetën që ke fitu kondicion, ke fitu forcë, që është diçka shumë e rëndësishme, ke kriju balancë, qëndrueshmëri, do më thonë shumë sene, gjatë gjdo muajit ti vrejnë progres. Po normalisht një trup, ta shvarët edhe sa është i disciplinum, që është ta shda më heret, suplimente, du të më thonë vitaminat, pjesa e gjumit edhe pjesa e ushqimit kanë shumë rëndësi edhe normalisht pjesëmarrja në fitness, mos me pas mungesa, do më thonë nuk ki qare pa pas progres jashtëzakonisht madhë. Një trup ideal ose një trup vital, një trup shumë i bukur, mund bu merë kohë 6-1 vjetë, ama më kom për kushtimi maksimal. Me unal pak edhe te gresa, pak te personalia jote, gresë me sporti, fitnessi, po më do këtë e kanë karakterizu jetën tonë dhe prej kur ke qenë edhe ndoshta shumë a ere, se jo që ki në i moshtat, po vjen fjuala gjithë këtyre viteve. Të njojmë edhe për karateiste, ndoshta veç pak me unalë shkurt të kjo pjesa, me bo një krasem ndoshta jo, po sa i përket ushtrimeve me karate dhe ushtrimeve në fitness, sa kanë diçka të përbashkët këtë dyja si sporte shumë të ndryshme, po gjithsesi që mbesin në sporte? Unë kam qenë karatiste për 20 vjetë, do më thonë, ajo më ka bu mu që ka jam sëdë, unë gjithmonë kam dorë sportin edhe normalisht që vetën e kam parë mënu dhe në tarë mësë si sëdë, mu bu trenirë dhe shiltarë dhe edukuse e të ushqyri që ndetë shumë edhe mu marë me aktivitet fizik, do me thonë me ndryshu jetën e shumë njerëzve. Dalimi mes fitnessit edhe karatës është bëgi i madhë, se karatëja kërkon shumë për kushtem edhe shumë seriozitet. Në momentin që une kom ushtru karatë, do me thonë fokusi edhe treningjet kanë qenë njerëz zakonisht trona dhe qëllimi u konë veç me marë pjesë ngara. Kurse fitnessit është diçka relaksuese që mund me bu krit njerëz, marë me bu për qef me ekstresin e punës, do me thonë pa kur farë presioni, pa kur farë menimi, do me thonë qëllimi kryesor është okej mund rrisë trupi, po në karate qëllimi kryesor u konë me mëri ato që ti petë dënë, mu bu do me thonë karatiste edhe normalisht që fokusi edhe përkushtimi u konë shumë i madhë në krasin me fitnessin. Kështu që kjo është diçka relaksuese, ushtron, mund është me pauzu verës, ushtron, do më thonë, nuk i kur farë presioni, është punë qefi. Ato mungën ajo adrenalina ndoshta e para përgatitjeve kur ke qenë karateiste për gara, ndoshta ajo emocioni që ke përjetu edhe pas garave, atë vjen ndoshta në herë në men paka shumë ato emocione që i ke pas? Shumë shpesh, karatja o konë, mujë me thonë, dash një e me parë edhe një sport që une e kom botë të në ditën, do më thonë qëllimu kom vishë karate qdo ditë. Normalisht që mund nga ajo ndjenja e luftës, emocioni që kër kom hinë salë, do më thonë krejt njerëz më kam buat disa ndryshë, do kështë të kër hinë salë, se i e krejt jetër njeri, do më thonë fokusi kom 100%. Karatja është artë, thjesht është artë edhe është diçka që gjithmonë e kom zemër, po normalisht tashtë puna me kliente, ma ka kufizu atë pjesë, do më thonë nuk kom shku asë në shtalë dhe mi pa fëmijët e vegjël, edhe pse ka përparu shumë karateja Kosovës, po mënoj që në tatëmën kom u inkuadru edhe
në sport, në sportin e karatës do më thonë, ku më inkuadru edhe kom e najtë mëra pa sportistave dhe normal me ndërtu kampiona qysh edhe dikush në ka ndërtu mu. E përmene këtë punën e klienteve, ta shqe punani vetë me gjinin femrore, so po janë sidomos po thëmë gjinia femrore të përkushtume ndaj fitnessit, tu bazën faktin që përshojmë që edhe moshat madh vjetra kam fillu me ushtru fitness dhe po mdoket, nëse nuk a bëj, jënë matë përkushtume se vajzat e reja. Një sen shumë interesant që e potencoj shumë shpesh në për intervista, është për nonat. Nonat i vlerësoj jashtëzakonisht shumë, se mas krejt ati mundit e krejt ati angazhimit në punë, në shpi, me gjanat shpis, do me thonë me kujdes ndaj fëmijëve, me punë të veta personale, me punën e ushqimit, gjejnë kohë edhe marrin fitnessin shumë seriozisht. Do me thonë, progreset më të mëdha me klientë i kam nona. Do me thonë, nonat janë qasë forta dhe kisha dosht shumë mi komplimentu edhe gjithmonë i komplimentoj. I thonë bravo, se për e me qatë orë që e kanë, vinë edhe shfrytëzojnë në maksimum edhe në tepër të përqendrume. Kështu që nonat e meritojnë gjithmonë një big support për meje. A kini edhe më bëhë dhe ti nonë? Nonë më bëhë? Po. Po, normalisht fëmijët i dushëm, për mu fëmijët janë terapi, kom edhe me i sajni, pa i dushëm. Po, nuk i dhjeti jetës, në talë mënë, normalisht që po. A e menon, ta shtje drejnin e fitnessit, këtë pjesën që dështë a so vjetë, kom investu në trup, kur të bona nonë që shkomeri këti trupin, apo e pretë, ndështë asy diqka të bukur që të vjenë dhe gradualisht rikëthejet edhe trupi. Edhe pse besoj që ju, që ushtërën i fitness, ushtërën i dendit të fundit, garant fitness. Nisa një mirë, kur mirë është më aktivitet fizikë, është që edhe nëse kime mbetë 7 zonet të të admën, muskujt kanë memorje. Muskulli që ka ushtu një kod gjatë, zdo mësë njërë naturale, rikëthejet shumë shpejt. Po normalisht edhe puna e shtatë zanis, nëse ka me bo një fmi në talmën, normalisht që gjatë krejt kosë në ka me ushtru, edhe normalisht që rikëthejet shumë shpejt. Gjesa, faleminderit shumë që pranuve me kumë pjesë e kësa intervjisa dhe po besoj që njerës me një farforme kanë mu inspiru për me fillu edhe me umar me fitness, kështu që planet e fundit, qakin, të ardhmen, diqka edhe për krejt këta që na shohin, me thonë. Unë veç kom qef me urit nivelli vedijës të njerës, edhe me u vedisu sa ma shumë saj për ketë sportit. Kështu që në të ardhmen, normalisht që grisa, ka veçtane të reja, kom shumë ide dhe shumë plane, kështu që nështë ta s'kisha dosh mi zbulu, po normalisht që kanë bëjnë me sportin, me ushqimin edhe me krejt këta që ka e mune. Kështu që puna jem është punë që e bëjmë me shumë qef edhe me shumë pasion, edhe normalisht këtu jem për gjitha ta njerëz që dojnë me ndryshu trupin, mendjen, sepse fitnessi ka të bëj elemanën mentalit, dhe më thonë një treneri mirë është dhe treneri mirë dhe psikologi mirë, kështu që jone mënoj gjithmonë më marë me njerëz, edhe me ndryshu sa ma shumë jetëna, trupa e gjithë shka tjetër. Gjitha sa falim derit shumë. Falim derit shumë për shtesë.